parashikimin e motit dhe detajet na i përcjell si çdo ditë meteorologja e dysjen e Tanja. Por jam i mëngjes dhe mirë se vjen Tanja. Mëngjes Denisa. Pas një fundjave vërtet të nxehtë, Tanja, çfarë jave presim duke qenë se jemi edhe në ditët dhe javën e fundit të korrikut? A i përjetuam temperaturat maksimale, ashtu si që pritet deri në 42 grad këtë fundjavë, apo kemi ende për të pritur gjithë kësa jave që mbetet po enzet? Dita e dilë, Denisa, ka shënuar 42 grad Celsius dhe gjatë ditës e sotme, në fakt, me gjithë se kemi patur me gjithë disi më të freskët, me zita e sotme nuk shënon në ndryshim krasuar me zitën e së dilës, presim një maksimum 22 grad Celsius dhe do thosha që dita e diel sot, por edhe dita e nesërme është dhe kulmi valës e të nxehtit në territorin shqiptar. Presim 20, kishim parashikuar 22 grad dhe rreth 22 grad dhe është dhe maksimumi i kulmit të kësaj valet të nxehtësisë, bëhet fjalë vetëm për territorin shqiptar. Ajo çfarë vlen theksohet është fakti që edhe sot mbetemi në kushtet e motit të nxehtë në të gjithë territorin shqiptar, zonat malore sot me zi do të shënojnë nga 32, pra kjo është vlera më e ullët në zonat malore gjatë me zitës së sotme. Kemi rreth 37 apo edhe 38 gradë Celsius maksimumi në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore kemi nga 37 në 42 gradë Celsius. Është bregdeti i cili paraqitet mjaft më freskët, ku kemi rreth 34-35 në zona në segmentet të caktuare të Adriatikut, ndërkohë kemi dhe 37 kryesisht të Gjiri Durrësi paraqitet dhe më i ngrohtë sesa pjesa tjetër e bregdetit. Kjo për ditën e sotme, por edhe nesër dhe vijim, nuk është se presim ndryshime shumë të mëdha të fushës termike, do të kemi rënje të lehta dhe graduale, jo vetëm në orët e mëngjesit, por edhe në orët e mesditës. Presim që nga e marta dhe në vijim dhe deri të premten të paktën do të kemi kushtet të motit të stabël, kryesisht kthjellime, vranësira kalimtare dhe temperatura mjaft të larta ku pretendohet që të zbritet në mesjavën e 39 apo jo më por se 38, pra mbi 38 gradë Celsius, si kundër kemi thënë dhe më herë, do tjetë maksimumin rang teritori mbi 38 edhe për këtë javë të fundit të muajit korrik. Do doja të theksoj që e mërkura sjell një fuqizim të vranësirave dhe zhvillim të vranësirave në shkallë lokale, kryesisht në zonat malore ku pritën dhe rrebeshja fat shkurtra, por pjesa tjetër e javës Denisa paraqitet me mot stabël, pa rreshje fatkeqësisht, do donim të kishte edhe rreshje. Ti e saktësove Tanja që me rrebeshje do të përjetojë zonat malore, megjithatë Tirana, Elbasani dhe qytetet të tjera, ato që e kanë mbajtur më shumë këtë valë të nxehtit përgjatë këtyre ditëve, do të preken nga këto rreshje apo edhe për korrikun jo? E mërkura do të ketë vetëm rreshje të izoluar në veri dhe në zonat lindore. Ka pak shanse që të ketë Elbasani, por Tirana, Berati apo Shkodra, që janë dhe qytete që kanë shënuar mbi 40 apo mbi 41 gradë Celsius, nuk pritet të kenë rreshje këtë mesjavë. Sinjalet janë vetëm për javën e parë të muajit gusht, e cila në fakt qëndron pak a shumë në vlera të larta, jo 41-42, por në 38-40 gradë qëndron maksimumi dhe për javën e parë të gushtit, Denisa, por presim e ka sinjale për rreshje në territor, sërish do t'jenë rreshje të izoluar në disa zonat të Shqipëris, por mundësit janë mjaft të larta që rreshje të shtrirë një vetë në zonat malore, por edhe në një shtrirë të konsiderueshme të Shqipëris, preashtuar bregdetin i cili do të vijojë stabil edhe javën e parë të muajit gusht, ku temperatura do të jenë mjaft të mira, mjaft të këndshme, jo 37, po 34 deri në 35 gradë Celsius maksimumi, por kushtet të motit stabël për të gjithë ata që kanë zgjedhur pushimet nga një gushti dhe në vijim. Por temperaturat në brendësitë të territorit, përfshirë kryeqytetin apo gjithë ato qytete që ti përmende, do të mbeten me temperatura të larta, 38-40 gradë Celsius edhe për javën e parë të gushtit dhe rreshje, ndonjë rreshje gjatë javës së parë të gushtit, por për këtë javë vetëm zonat malore gjatë së mërkurës dhe janë rrebeshja fat shkurtra dhe jo ndonjë shi që të mund të sillë ndonjë freskim. Zonat malore po, vetëm të mërkurën do të freskohen për shkak të prezencës së rreshjeve. Faleminderit Tanja për gjitha detajet që përsole për ne, ritakojmë.